të ndërruar, ndodhemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jemi pranë me zotin Luz Thosi, shkriptor, politikolog, njëkohësisht jeton në diasporën shqiptore këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Thosi, cila është përshtypja por për diasporën shqiptore dje të sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Dje ishte pak sa më ndryshe nga se kanë kaluar 25 vite, përkësisht nga dita që unë kam emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pas 25 viteve normalisht që ndryshon edhe përshtypja, por një gjonë vjetet konstante. Këta njerës të cilët për arsye të ndryshme kanë praktikë vendlindjen dhe jetojnë një kohë gjatë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tërë potencialin e vetë njerëzor dhe financiar, për pas familjes që kanë kushtuar dhe dhejtë. Pra konstantja është që ata i kanë dhejtë zëtë atë dhejtë në vazhdimësi dhe panë dalë për një periudhë shumë gjatë. Edhe e qmoj dhe kam respekt shumë madhë për punën e tyre. Dhe mendoj që ne, si Kosovë, si popullë shqiptar, gjithnjë duhet të mos e lëmë anash punën e këtyre njerëzve, të cilët kanë dhënë aq kontribut për themelimin, për ngritjen e shtetit tonë, për ecjen tonë përpara. Këta meritojnë që gjithmonë t'i kemë parasysh, parasysh që zënë një vend të shumë të madhë në historiografinë tonë, në levizin tonë për liri dhe pavarësi. Pra këta janë pjesë të levizis tonë për liri dhe pavarësi. Duke pasur parasysh të dy dekadat e fundit, spaku, që popullit shqiptar ka kaluar në përsfitet e shumë ta, duke pas parasysh edhe Shqiprinë si shtetë me thymin e diktaturës, njëkosisht Kosova me problemet e okupimit të regjimit të Milosevićit. Si është rrujt ajo fryma e komunitetit shqiptar këtu në Amerikë? Dhe cili është roli sot? Ku qëndrojmë, do më thënë, diasporën dhe shtetet të cilat faktikisht i kanë kaluar këtë sfida? Realisht, udhëtimi ka qenë i vështirë qoftë për njerëz të cilët kanë ardhur nga një regjim diktatorial siç ka qenë i komunizmit në Shqipëri, po edhe në ish Jugosllavi, ose në ish Jugosllavi të shqiptarëve nga shtypja dhe robrimi serb. Kështu që këta njerëz të cilët kanë ardhur kanë qenë zëri i vetëm nga jashtë që ka mund të jap kontribut zhvillimit dhe forcimit të shtetit Shqipërisë dhe pavarësimit të Kosovës. Nuk ka qenë lehtë në vitet dhe isa kënë qenë në okupimin e Serbisë që të zhvillohet betejë brenda Kosovës për çështjen e Kosovës. Për arsye se kanë pasu burgosjet, kanë pasu likvidimet, kanë pasu të gjitha format e torturave në mënyrë të paparë në historinë do kund, që shpeshere kam thonë bile dhe në librin tim të cilën e kam pëtu para 2 vjetëve në një vend, thamë që kush ma shumë nuk ka lujtë në regjimin okupus në Balkan se sa popullë e shqiptarë në periudhën e regjimit serbë. Dhe këta njerës të morë parasysh fatkesit e tyne që mund të jetë ndryshme, por edhe të njejta si popullë e shqiptarë në Kosovë edhe në Shqipëri, kanë gjetë një gjuhë përbashkë që t'i dhonë ka hapdhejut nga vendi ma demokratik në botë, në këtë rrasë nga Shqipëri Bashkumet Amerikës, edhe kanë punu një pandalër. Edhe mendoj që punë atyre vlefshme është rezultat i ecjeve të tuaj edhe përpara dhe në drejtë. Do të thonë jo vetëm ajo, po edhe puna dhe kontributi i tyre. Pas gjatë vizitës këtu në New York, shumë biznesmen, shumë njerëz të shquar në fushët dhe veprimtarike të ndryshme, por të rastit janë njerëz sikur zoti Mihail Gjuraj që faktikisht në qytetin e PJ-s ka kontribuar për katedralën, kohë të fundit po kontribuan edhe për këtë mediumin tonë. Si shifni këtë lloj sferë të njerëzish që kontribuojnë edhe tutje për atë? Një fjalë nuk e kanë ndalë, në ndë energjin, kontribuojnë vazhdimisht. Cili është bërësimi i ujë? Kjo të regojnë një gjonë që këta njerëz penzon për 20 vjetë e matje për që jetuajnë jashtë. Kanë vepru dhe kanë punu jashtë mirë, po me zemër kanë qenë në dhe dhe kanë një mund në stop atë. Njëni nga ata njerëz me zemër të madhe, i cili ka dhënë kontribute shumë të çmuara në ndihmën e atij, është edhe zoti Mihail Gjuraj. Mirë, po kjo ndihmë nuk motet me javë, me ditë, mirë po me decenje, po kalojnë 45 vjet. Ka dhënë ndihmë në gjitha sferat, edhe në arsim, edhe në kulturë, edhe në ngritjen e përmendores së Nën Terezës, pejë statujës,
edhe në ngritjen e katedrales në Prishtinë, edhe shumë të tjera. Po, këta njerëz e kanë zemrën e madhe, edhe kur në mendojnë që ka morë fund domosdoshmëria e ndihmesës së Dhevit, këta vazhdojnë prapë, s'mund të ndalen. E njëna për këtyre është edhe kontributi i tij, zbashku me bashkëpronësime ju, që të hapë edhe një televizion. Ky televizion, në bazë vendimit tim, është një ndër televizionet e para që ndihmohet dhe përkrahet nga një biznesmen nga diaspora. Për arsye se kanë bënë shumë forma, kanë ndihmu njerëz mirë, po mjetet e informimit gati asnjëherë. Për arsye se mjetet e informimit nuk sjellin profit, mjetet e informimit në princip sjellin humbje, në fat shkurt, në fat gjatë ato sjellin kulturë, sjellin edukim, sjellin rujtjen e trashëgimisë, traditave e qënave tjera. Kështu që e vlerësoj zakonisht punën e zotit Mirë Gjurej. Duke pas për arsye se po hap një kapitull të ri të informimit në qytetin tonë, cila do të ishte porosia për këtë medium, të sa po filluar faktikisht në Rrafshën Durrësi? Porosia ime është kjo, koha e modernitetit e shekullit 21 i ka thyt gjitha barierat. Tashi, New Yorku me peje janë shumë afër. Në çdo moment lidhet diaspora me njerëz e rrethit pejsë. Dhe kjo tregon ata fërsinë e thellë dhe trungun e përbashkët që një biznesmen investon në mjetin informimit i cili do të jetë një dritare e udhëtimit tonë përbashkët tashetutje. E unë shoh këta këtë kontribut si një kontribut të jashtëzakonshëm. Për arsye se edhe njerëz nga peja dhe nga regjioni i Rrafshit, Dugazinit, po edhe nga Bar Kosova mund të përcillen në kanalet televizive shqiptare këtu në Amerikë, që është një gjallë jashtëzakonshme, po edhe ju mund të përcjellin në çdo moment përmes reportazhe të ndryshme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose nga Evropa Perëndimore, anasjelltas, do të thonë, është një gërshetim i një kulture bazike, njëjtë të një populli, mirë po në një distancë shumë të madhe, 7.000-8.000 km në lartësi. Kështu që ju përgëzoj edhe juve, zotin Mirë Gjurej, për këtë punë të jashtëzakonshme. Do të thashë faleminderit për bashkëbisedimin me neve, duke dëshiruar që t'ju ruaj Zoti dhe t'ju bekoj në të gjithë mërgatën shqiptare. Faleminderit shumë. Qofshi mirë edhe punë të mbarë.